Mos më ri, Fifi kërkon publikisht unazën Adistit, ja reagimi i tij. Këngëtarja Fifi dhe partneri i saj Adist Fatushi janë përfolur gjatë në mediat rrosh që dolën si çift të dy së bashku. Ato nuk kanë nguruar të shprehin dashurinë njëri tjetrit. Për të ndihur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Fundmi ka qenë Fifi, ai që i ka bërë publikisht një kërkesë Adistit. Në një video të ndarë në Insta Story, këngëtarja shihet krahti, teksa shkruan: "Të dua deri në vdekje dhe hajde tundu mos rrimo, në nazën tani."